Posta Shqiptare vijon me punën intensive për shpëndarjen e pensioneve në qytet dhe në fshatrat e Pogradecit. Drejtoresha e këtij institucioni, zonja Elona Galo, shpreh se institucioni po përballet me një fluks të shtuar të punës për shkak të aktit normativ të qeverisë shqiptare që ndalon të moshuarit të dalin nga banesa gjatë periudhës së COVID-19. Gjithashtu ajo bëri thirrje deri tek qytetarët të deklarojnë paraprakisht adresat për përshpejtim të shpëndarjes së pensioneve. Atëherë që kur ka filluar situata me pjesën e Covidit, janë marrë masat e nevojshme, të gjithë pensionet që shpëndahen në zyrat postare 1, 2 dhe në zyrat postare të fshatrave, të cilat shpëndashin në zyrë, jo vetëm ato që shpëndahen në familje, janë marrë masat që çdo pension të çohet pensionistëve në shtëpi. Sipas udhëzimeve të drejtorisë përgjithshme të postës, gjithashtu edhe në bazë të urdhrave të kryeministit që asnjë pensionist nuk duhet të dalë në shtëpi, ata duhet të depozitojnë patjetër një adresë, sepse përveç adresave që janë të ditura çdo muaj të pensioneve familje, adresat e pensionistëve që i marrin në zyrë nuk janë të ditura nga ana jonë. Në pjesën e Pogradecit, pensionet fillojnë që nga data 1 e muajit dhe vazhdojnë deri në fund të muajit. Ndërsa për zyrat e fshatrave, për një pjesë të fshatrave që janë, për shembull si Buçim, asi që kemi mundësuar që të fillojnë më shpejt pensionet, për faktin sepse është shumë i ngarkuar si zyrë postare dhe ka shumë pensionistë të cilët e marrin, dhe për të mundësuar që njerëzit të mbeten të kënaqur, është filluar që në fillim Buçimas. Institucioni i Postës Shqiptare bën shpëndarjen jo vetëm të pensioneve, por edhe të kembeve, gjë kjo e cila kërkon një kohë të konsiderueshme pune.